Berisha I emocionuar merë fjallën në kuvendin kombëtar. Ish kryeministri vendit Sali Berisha ka marë fjallën e ti në kuvendin kombëtar të thirrur ditën e sotme. Berisha I emocionuar në fjallën e ti ka falenderuar të gjithë delegatët dhe simpatizantët e Partisë Demokratike. Të dashur delegatë e delegate më madhështore dhe më të bukur dhe magnetës në historinë e pluralizmit shqiptar në këto 30 vite. Kuvendi që mblidhet si monumenti rithemelimit të Partisë Demokratike. Kuvendi të parë në histori. Kuvendi që mblidhet si monumenti lirisë shqiptare. Kuvendit që mblidhet si monument I rithemelimit të Partisë Demokratike, kuvendit që mblidhet si monument madhështor I rithemelimit të PD-s, kuvendit të parë në histori të kultit të antarit të PD-s, të kultit të liris, të antarit të lirë. Qytetar shqiptar, ju përshëndes sot nga kjo platform me të cilën ne vendosim që të rithemelojmë forcën e madhe politike të PD-s. Tha Berisha. Berisha emocionohet në fjallën e ti ku thekson, më lejoni të përullen para studentëve dhe prisin e tyre Azem Hajdarit.